Një konflikt i lindur spontanisht në rrugë për shkak të pretendimeve për përparësinë e kalimit me makinë dyshohet se ka përfunduar në mënyrë tragjike në kryeqytet. Sipas dëshmive të personave që ndodheshin pranë vendit të ngjarjes dhe pamjeve të kamerave të sigurisë, përplasja mes dy drejtuesve të automjeteve ka ndodhur pa pasur asnjë lidhje apo njohje të mëhershme mes tyre. Nga të dhënat paraprake, Gazmet Buçpepa kishte shkuar në zonën e ish-parkut të autobusëve për të marrë bashkëshorte nga puna në një prej bizneseve të zonës. Gjatë largimit me automjet, ai është përballur me 31 vjeçarin Igli Pashollari, i cili po qarkullonte në të njëjtën lagje ku edhe banonte. Një mosmarrëveshje për përparësinë e lëvizjes ka shkaktuar fillimisht debat verbal, por më pas është përshkallëzuar në përplasje fizike. Sipas hetimeve, në konflikt është përfshirë dhe bashkëshortja e autorit. Pamjet filmike tregojnë se pas shtyrjeve dhe goditjeve me grush, situata ka dalë jashtë kontrollit, ndërsa Buçpepa ka përdorur një mjet prerës, duke i shkaktuar plagë fatale të riut. Pas incidentit, ai është larguar menjëherë nga vendngjarja duke shmangur kontaktin me autoritetet. Policia ka bërë identifikimin e tij dhe ka ushtruar kontroll në banesën e tij në zonën e kombinatit, ku është marrë në pyetje dhe bashkëshortja, e cila ka dhënë sqarime mbi rrethanat dhe dinamikën e konfliktit. Sipas të dhënave zyrtare, 40 vjeçari nuk rezulton me precedent penal dhe punonte si roje sigurie në një biznes privat. Hetimet vijojnë për të dokumentuar plotësisht ngjarjen dhe për të sqaruar të gjitha përgjegjësitë ligjore, ndërsa rasti ka shkaktuar vëmendjen tek rreziku i konflikteve të çastit në rrugë që mund të përfundojë me pasoja të rënda.